Dhe Allahu e dikte, po ja ka përmendur si dëshmi në librën e vetë të fundit, që mos e ngrej kokën për para Zotit, se dinte se s'ka qitab tjetër mbas këti. Dhe do të thotë se unë ti ka mësuar rrugët që në fillimin tënë, ani se ti ke shpikur tani një navigacion, unë ti mësova këto rrugë. Valamatin, po mirë, këto rrugë janë në përtok. Ka një kodër, një shkëmbi math, një kodrin, një lum, një drum. Por shdo të bëhet në det, në qofë se do të futëshëm mes det, nuk sheh asgjë, përveç se një lum të zi, një uj të zi, dhe një qiell për mbi. Kur gjë? Nga do të orientoheshe? Kush do të tregon të se nga duhet të kthehesh? Bëje vetë këtë rrugë, mos e bëj me shok, mos kërkon gjëra të tjera. A më kupton nuk e kam pointin dhe qëllimin? Vetë bëje këtë, se flasim për njeriun dhe Zotin dhe njohjen e Zotit. Në gjoftë të mirrin ti, njeriun modern sot, kush do që të jetë, një filozof të jetë, dhe të davem në mes të Atlantikut, dhe do t'i themi, gjinje shtëpin tënde nga ashtë. Si ndihmon filozofia Aristotelit, asë Platonit, as pozitivizmi, as marxizmi, as leninizmi, as filozofit liberale të kohës, as gjë, as teknologjia, nuk e busull, s'ke as gjë. Ti të vem, si Robinson Crusoe, mjedis oqeanit atje, gjë, se nga duhet të kthesh në shtëpin tënde. Pallahu, që të mos humbë njerëzit e ti, po pse? Inna Allah bin nasi l'rufur rahim. Ja motivi për gjithë këtë punë të madhe, absolutë. Sepse Allahu është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm për njerëzit. E çdo të bëhet të njeriu në det vetë, e dinte Zoti se asnjëherë nuk do të gjente qerdhën e vetë. Dhe mu për atë, Bismillahirrahmanirrahim. Wa alamatin wa bin nejmi të du. Dhe kam vënë shenjë në rrugë, dhe ata me yllin u vëzohë. La, la. A gjem det ku nuk ka kodra, e nuk ka malumej. A dje ku nuk ka drunje shkëmbi, a dje ka vetëmije. E la, thë duë, bin në gjmi hum një të du. Dhe me njërin nga të yllin, ata qbëjnë, u vëzohën, orientohen. Dhe ti atëherë më thua mua se kjo është ili polar. Kjo është arusha e madhe, arusha e vogë. Po kush i renditi këto në qilë, që ti kur ti shosh, të thosh, ja, ja, shiko, edhe s'ke mundësi ti e mërosh ndryshë, përveç që sa një huris të ndë të shkurë. Edhe qilin e ke bërë të duke si toka, i ke thënë arusha e madhe, arusha e vogë. I ke thënë vendin, vendin, rethi i pologu, i thotë, koçkë, koçka e madhe, koçka e vogël. Ku e dishe ti këtë? Ku e dishe ti cjapin? Ku e dishe ti akrepin? Nuk i dije të gjitha këto. Ti i dite këto, vetëm atëherë, kur i rendi ti Zotin në përhapsir, këtë vuri këtu, këtë vuri atje, dhe atëherë mjafton të vetëm që ti ti shikosh dhe të udhëzohesh. Nuk kalën vend Allahu pa mos ja treguar udhëzimet njeriu. Na udhëzoi njeriu me Kur'an, me Teurat, me Injil, me Zebur, me kitapët e vet, me suhufët e vet, në botën e vet njerëzore, shpirtërore, edhe në hapësirë udhëzoi me detra, me lumej, me shkëmbi, me male dhe me yje, pa të cilat rrugë njeriu s'do të ishte njeri, s'do të ishte kurgjë. Pra, këto janë rrugët Allahut Azzehoxhel që ai i nështroj për ne. Mirë, po të gjitha këto mund të zhbëhen në mrenda sekondit dhe ne bëhemi sërish të egër dhe bëhemi sërish asgjë. Mu për atë, mos me ndoni si këto do të mund të mbeten kështu. Këto do të mbeten kështu ila e gjeli Musa ma, deri një e gjel të caktuar. Mirë, nuk është e detirueshme të rinë të gjitha këto kështu. Të gjitha këto rrugë i bën të shkelura për ne Allahu Azzehoxhel. Që me gjitha këto, inna fi dhalika l'ayatin li kulli sabarin shakur.
Në të gjitha këto që përmendëm, ka ajete për kë? Likulli sabarin, për çdo njeri të durueshëm, shekur, mirënjohës dhe Allahu Azza wa Jalla.